Ideja më e madhe që mund të prek një familje. Ju përshëndes nga emisioni Historia ime në televizionin Klan, takohemi në orën 12:30 çdo ditë, natyrisht përcjell historinë e radhës, por natyrisht që në këto javë të karantinës jemi përqendruar vetëm te koronavirusi. Kemi qenë në ditët më agresive, aq sa mund të quhet agresive kjo pandemi në Shqipëri. Kemi qenë së bashku në transmetime të drejt për drejta, duke dhënë ndoshta edhe në kohë reale shifrat e të prekurve, shifrat e fataliteteve, por mbi të gjitha në këtë javë të 5 që kemi hyrë në karantinë duket se prirja e prekshmërisë është në ulje, është në rënje, aq më tepër na bën optimist numri i të shëruarve, i njerëzve që ja dalin përballjes me COVID-19. Edhe në emisionin e sotëm natyrisht që do të kemi vëmendje ndaj COVID-19-s, do të shohim se si është situata në rrethet e vendit, por do të jemi në pjesën e dytë dhe të tretë me korrespondentët tanë në përrethe, ndërkohë që do të përqendrohemi në një tjetër ngjarje të javës së kaluar, e cila kaloi natyrisht pa u vënë re dhe eklipsuar nga situata e pandemisë. Data 8 është dita ndërkombëtare e Romëve, është dita ndërkombëtare e një komuniteti shumë interesant, me një folklor shumë të bukur, me një muzikë e cila na pëlqen të gjithëve, por që kësaj radhe, siç e thash, kaloi pa u vënë re. Ndaj ne menduam të shohim se si po ja del ky komunitet në pikërisht në fokusin e pandemisë. Do të shohim se si munden t'ja dalin në një kohë karantine, në një kohë ku edhe paketat ekonomike shpeshherë janë shumë të diskutueshme. Është Belinda Mero dhe Fation Bundo, të cilët kanë bërë një reportazh në një nga zonat më të famshme të Tiranës, në fakt, që quhet Bregu i Lumit. E ndjekim. Përshëndetje miq të Historia ime. Sot së bashku me kamerën tonë jemi zhvendosur në një lagje tek rruga 5 Maj, e njohur si Bregu i Lumit. Këtu është strehuar më së shumti një komunitet i njohur si komuniteti Rom, i cili ka një shtrirje kryesisht në Shqipërinë e Mesme dhe në atë jugore. Prej vitesh ky komunitet ka hasur vështirësi të shumta, duket se integrimi i tyre social nuk është shumë i thjeshtë. Ata kanë hasur vështirësi për sa i përket strehimit, arsimimit, punësimit të tyre, por edhe aspektit shëndetësor. Mbështetja e tyre nuk është gjithmonë në favor të tyre, kjo edhe shoqërohet shpesh edhe me diskriminim social. Se si është gjendja e tyre në ditët të vështira të cilat po jetojmë të gjithë me përhapjen e koronavirusit në mbar botën, a kanë gjetur mbështetje ekonomike dhe ushqimore në këto ditë të vështira, a kanë nevojë për ndihmë dhe çfarë gjendje realisht kanë këto familje, le t'i zbulojmë. Kemi mbëritur tek familjet e komunitetit Rom tek Bregu i Lumit. Sikurse e patë edhe nga planet e realizuara përmes kamerës tonë, këto familje jetojnë thuajse në rrugë të madhe, në disa çadra modeste të krijuara prej tyre, ndoshta për të përballuar këto ditë të vështira të përhapjes së koronavirusit. Pam një mal me mbetje plastike të mbledhura, të cilat me sa duket janë burimi i tyre i të ardhurave për të sjellë sadopak ushqim në familjet e tyre. Do të ndalemi së pari tek familja e Marieta Ruqja. Se çfarë historie kanë, çfarë nevojash ka kjo familje, le t'i zbulojmë së bashku. Marieta, përshëndetje. Mirë se ju gjejmë. Nuk po afrohemi më shumë, nuk po futemi brenda. Pas ke disa fëmijë. Kam 3 fëmijë, 2 vajza, 1 djalë. Me jetë gjatë. Faleminderit. Sa kohë keni që jetoni këtu? Unë kam 5 vjet. 5 vjet. Kjo nuk është shtëpi e Mirëfillt, apo jo? Nuk është. Kjo është një as çadër nuk është? Barake me drasa. E keni krijuar ju vetë? Po, vetë. E kam krijuar vetë, se kaq mundësi kisha, më tepër nuk kam. Mu dhe këtu më smur djali, më shbë me skolioz, me azë, me çdo gjë ke kjo. Ka lagështirë? Ka shumë. Marieta, ti punon? Jo, jam pa punë. Sa vjeçe je? 24. 24. Qënë ke shumë e re?
Dhe pas ke 3 fëmijë. Po bashkëshorti? Punon. Punon, çfarë pune bën? Është transport, po nuk rroga që është aty nuk është maksimale. 240.000 lekë në muaj, ato nuk dalin për asnjë gjëje, që është detyruar prapë të punoj, nuk e lën dot, se nuk ka me çat mbaj familjen e vet, po është shumë e vështirë. Po si ja dilni? Si ja dalim? Me borxhe ke dyqani, kur marrim rrogën i lajm. Ja. Me gjithë dëshirën për të patur fëmijë, fakti që jeni në këto kushte ekonomike, nuk ju ka bërë që ndoshta të mendoheshit më mirë përpara se të rrish numrin e fëmijëve? Ato u bërë, nuk e si kthen më mbrapsht. Që kështu çat jetë e shkruajt me do bëhet. Janë në kopës në shkollë? Të dy janë, goca madhe Argentina është klas 3, Sidorela është parashkollor, edhe çunin e kena çu 2-3 herë ke çerdhja, ne i kanë kthy letrat, me zëri kena fut prap. Kanë pas shumë letra, jo duhesh nuk e maj men mirë, për vaksinim të ato ja kisha çu të gjithë të rregullta, se ndihmu këto gocat e shoqatës, edhe ato biles uzin me ato që e pranun çunin, e bën pagesën ato. Edhe kështu me zor e pranun pastaj, nga që janë racista më e tepërta. E keni ndjerë diskriminimin social gjithandej? Po, gjithandej. Kudo që do shkosh ka. Kemi dhe probleme shumë me këto bonusin e qeras, nuk e di si do vetë hadhi jonë. Çfarë kërkese zyrtare keni bërë për bonus qiraja? Për bonus qiraja kam bërë gjitha letrat. I kam dorëzu, nuk e ke përfitum, thanë mu. Provoj prap, shkova prap atje, e përfitove, tha vazhdo letrat. I lam për gjys, si ishte kjo e virusit tani. Qofim, inshallah do zoti bëhet, se nuk jetohet shumë. Shpresojmë, doja të ndalesha pak tek përhapja koronavirusit, ju e dini, besoj të gjithë që masat janë marrë dhe izolimi i ka detyruar gjithë të lëvizin më pak. Ju personalisht keni dalë si familje këto ditë? Këtë një muaj le të themi, se tash nuk bën ditë. Një muaj, tashti ne do dalim të bubrojmë për bukën e gojës. Ai që thot mbylluni në shtëpi, ka sjell gjë për të ngrënë? Nuk ka sjell gjë. Nuk ka ardhur askush që të sillin ndihma ju? Kam shku ditën e premte, ditën e hënë, kam qenë edhe kam bo problem, do më thënë kinjësia 4 për paketa ushqimore dhe të shofim. Jeni në pritje? Jam në pritje. Inshallah do zoti bëhet sa më e mirë. Ti pse nuk punon? Për të mbajtur fëmijët apo? Unë nuk punoj sepse këte fëmijë që kam kraj kam me probleme me skolioz. Edhe në çerdhe nuk e çoj dot prap. Se fëmija në ato do shtyje do bëhet atë. Dhe kujdesesh për të, që ka shumë i bukur. Ti kesh me jetë të gjatë. Ke një kërkesë të fundit apo një mesazh për të përcjellë për ata që do ta ndjekin historinë tënde sot? Për shtëpi dua më të shiko çfarë gjendje jam. Të vish brenda të shikosh do thush luket vetë nga jashtë, mos pyet më nga brenda. Te du më shumë, se gjë tjetër s'kem çka kërkojmë nga qeveria. Pak të na strehoj. Familja e dytë në të cilën do të shkojmë tani është e Sani e Dukës. Edhe këtu duket se ka disa fëmijë që besoj janë të saj. Përshëndetje Sania. Mirë se ju gjejmë. Janë të gjithë kalamajt e tu? Po. Me jetë të gjatë. Edhe ajo atje. Kam 4 kalamaj. Shumë mirë, me jetë gjatë i pak. Faleminderit. Sa vjeç je? 22. Sa e vogël. Kur je bërë nën për herë të parë? Për herë të parë 14 vjeçë. Je me dashuri besoj e ke zgjedhur partnerin. Punon? Jo, pa punë. Për shkak të fëmijëve që duhet kujdesesh? Edhe fëmijët, edhe s'kam për shumë, nuk jam dhe aftë për punë, se jam anemike e theksume, nuk jam. E kuptoj. Vetëm me një ndihmë ekonomike që marr, 54.000 lekë. E merr nga shteti për shkak të anemisë? Jo, për kalamajt, ndihmë ekonomike, vetëm për kalamajt. Po bashkëshorti punon? Jo, nuk punon, vetëm keplerat punonte, nuk e lena as keplerat nga koronavirus. Tashi rrim qellë të hapur as si gjë. Vetëm menza sociale që na sjell çdo drek ushqimin, atë hajm deri nesër mëngjes. Po shohim që jetoni në një çadër, nëse mund konsiderohet
Kjo nuk është edhe çadra ime, ja kanë sjell dajës time dhurat nga Adra. Ai ma dha nga që isha jashtë më kapi dimri. Sa kohë ke që jeton? Po, që në 10 orë kam këtu. Që në 10 orë? Po, rri këtu, pa drita, pa gjë. Që do bëjmë? Po më përpara ku ke jetuar? Kam jetu ke mami, po mami ka marrë nusë dhe më zori për jashtë. Kam jetu 7 vjetë. Tash i s'kam, bëra bonus qeraje, po pres dokumentat, ma lelit mazdore, sa këtu ha aty. Po jetojnë kushte më të vështira, më ekstreme. Një këte kam njerë të smur fare, kam me gjokë spule. Njerë s'më ndimon për ilacet, gjdo vit, gjdo muj do një ilacet kjo. Po ku i gjenë ilacet? 100.000 lek, nuk jam marrë. Nëzirë shkum nga goja kur flenë gjumë kjo. S'kam qatë bojnë. Me lyp nuk të lenë me dalë. Me dalë me lyp për kalamajt. Pak të mund dup në strënë në i shpi. Se s'kam ku shkoj, vetëm e vra vetë, nuk kam ku të shkoj. Mirë se ju gjetëm. Si quash? Njëlloshe Kruja. Ta gëzosh emrin. Sa kalamaj ke? Unë një gotë kam e kam martuar, to i kam një prit e mi. Jeton këtu besoj? Unë jetoj tu, gotën e kam e qera se nuk e maj do të këtu. Kalamajt ja maj vetë, ajo shumë punë, pagon shpin që kam e qera. Këto marri status jetiv të 2 fëmijët, që kam pa baba. Ti e ke bashkëshortin? A i ka ik është nda nga unë me kurorio, po ka ik nuk jeton me mu. Pra ti jeton vetëm Jetoj me vetë. fëmijët e gocës që i kujdesesh për ta. Jam pandime ekonomike, kam pas marri 6%, dha të ma hoqën, nda e burri, po ku ta gjej burrin unë, që ta ndaj, a i ka ik. U bë një vit që ka i nga unë, ku ta gjej? Sa vjeçe je? Unë jam 50, 52. 52. Një ndim ekonomike ma ka neku që ta haj. Ti punon? Ja, unë jam me zemër zmadhume, jam me tension të lëvitshëm, jam dhe me tiroide. Se jam, nuk jam tamam, se si më blokojt fryma. Nuk kam naj gjokë shumë, nga kjo. Me çfarë jeton? Unë dalë të bidona, të plerat. Kam pas dalë. Mbledh Po, shishe mbledh. plastike. Po, deri tani na ka rujt Zoti, ka shpresat. Por ju vetë nuk ruhen janë. Jo. Të shkujdesur. Maska nuk na ka sjellë. Shif, motrën tate, Doreza, maska për fëmit. Hajdele, po për fëmit. Nuk du fëmit, që do t'i marim? Kuj kemi kushtet? Unë me kazarë të asha bukë. Ndërsa, menca, boftara jo, drejtoresha, edhe to që na ka ndihmu komunitetit, na kanë si bukën e drekës, që kemi hongër. Adra na ka ndihmu, na kanë si ushqim. Se ne të ngordhemi, motrë. Ku daj këto fëmit? Ku daj këto fëmit? Kjo që është mormonje, ka zhvillim me vones 1 vit. 4 vjetë quni, si me qap mirë, 4 vjetë është kë, shi qa trupikaje, shi. Ha? Për 4 vjetë, hemi din ato, edhe ato, sa të jetim, vinjole aboli, se ne smershim nga dunjalliku, nuk e di që të do boshim për fëmit. Paktën, një mojë të stres të varfër. Sikurse i dëgjuam edhe së bashku historitë e 3 familjeve të komunitetit rom, gjendja atyre nuk është as pak e lehtë. E pat vështirësinë ekonomike në të cilën ndodheshin edhe mungesat e shumta që ata kishin. Megjithatë, pranë meje tashmë është bashkuar zoti Artan Kruja, i cili është pjesë e këtij komuniteti dhe ndoshta më shumë se të gjithë të tjerët, kujdeset vazhdimisht të bëjë rolin e ndërmjetësit të këtij komuniteti me institucionet përkatëse, duke përcjellë kërkesat e tyre tek njësitë ku duhen çuar. Zoti Artan, ju i njihni më mirë se ne gjithë të tjerët kërkesat, mungesat dhe interesat e këtij komuniteti dhe me ato që përplasen çdo ditë. Çfarë mund të na thoni sot për historia ime, për gjendjen e tyre sidomos muajin e fundit me përhapjen e koronavirusit? Që atë pamjet s'ka nevojë me folë mu,
flasim vetë pamjet që është komuniteti, gjithë stanët e shtetit din ku jetojmë. Kena vite që dalin në media për gjona, po s'du me lonë edhe pa falenderu me thonë drejtën, sot është në kryetar bashkia një sorseti, falë asajt, kena pas përkanë maksimale, edhe me urë të asajt më kanë lonë domicus të lagjes, që për qa dojë hallit ketë komuniteti, lenate, po është më përgjigjit edhe 11 natës. Duhet me falenderu dhe administratorin që ka ardhur ky Dritan Tango, edhe ky me rastin intermedit, me rastin e shiut, na është gjithë, ka ardhur në teren, ka pa, nuk kam gjohë dhe me Lirin Gjosha një 4, edhe administratorë shumë e mirë. Pavarësisht se punonjësit e të dy institucione nuk i referojnë mirë ankesat, nuk shprehin shqetësimin që ka komuniteti. Domethënë kanë një lloj diskriminimi dhe po ti marrësh sot nuk e din akoma ku jetojmë ne. Vinë tu në lagje, sa për show, i mushin letrat online aty ka zyra, marrin telefonatave, edhe do të kërkoja vetëm nga Dirama, me që është kryeministri i Shqipërisë, të vetë donë zemër për këtë fukarit, se të gjithë një zotit jemi. Jena në shqit fatit. Nuk kemi qatë flasë më tjetër, kurse respektin maksimal do t'jetë për drejtarishën e Gonxhe Bojaxhiut, zoja Elta Islami, na është përgjigjë në maksimum, në bashkëpunim me drejtarishën e shërbimit social Nis Subashi, mos t'jenë këto dy zonjat, komuniteti im akoma do t'ishën mjesjet sot. Unë vura re që diskriminimin e përmendin të gjithë këtu. Ku është hasur më së shumti? Si mendoni? Ku është pika më e dobët? Te punojnë dhe njësisë administrative. Nuk kam gjë me kryetarët, thash dhije. Tani për shembull, po supozojmë unë jam punë, nuk di çfarë bëj fëmijë ime. Ndarë kur shkoj pyes gruan çka ka ardhi, s'ka ardhi, gruaja neglizhon thotë s'ka ardhi, mbyllet çdo gjë. Kur këtu ka pasi debat. Edhe në administrata, kom shkruajmë shpreh, më kam prit, më presin. Nuk di çfarë falënderim të bëj, po jam i zhgjuar totalisht nga të dy njësitë bashkiake. Si njësia 4, si njësia 8. Atëherë me shpresën që edhe zëri i këtij komuniteti të shkojë aty ku duhet, edhe interesat e tyre të përmbushen, të paktën interesat jetike sikurse është ushqimi, dhe t'i kalojnë sa më mirë dhe më lehtëshëm këto ditë të vështira, por edhe më tej, pasi gjithë kjo situatë të mbaroj, ne do të largohemi që këtu sot, por duke i pasur gjithmonë në vëmendje këtë komunitet me dëshirën për t'i ndihmuar sadopak. Faleminderit që ishit me ne. Në fakt ndoqëm reportajë, një reportajë problematik me komunitetin në Rom, dijen problematikat, por edhe në këto kohë pandemie pa tjetër që ato marrin një përmas tjetër. Por ndërkohë në studio kam të ftuar zotin Arjan Lila, është antar i shoqatës Sfinksi, profesor i asistencës sociale në drejtorinë e formimit rajonal profesional publik nr. 4. Është një tjetër pakicë, është pakica egjiptiane, e cila natyrisht që ka dhe ajo problematikat e saj. E para njerë mirë se erdhe dhe kënaqësi që jeni në studio. Gjithashtu. Diçka në përgjithësi për këtë komunitet, sepse ne kemi folur gjithmonë për komunitetin e Romëve, por diçka më specifike për komunitetin tuaj. Po, në radhë parë ju falenderoj për ftesën. Ju trajtoni shumë emisione të goditura. Problemi i komunitetit egjiptian është pothuajse i ngjashëm në disa fusha të jetës, por etnikisht krejt ndryshe. Që do të thotë, ata kanë një prejardhje tjetër, ata kanë problematika më të theksuara për hir të vërtetës. Komuniteti egjiptian tashmë është disi më integruar, por jo vetëm, në disa fusha të jetës. Komuniteti Rom edhe i ka ato peripecit e veta, por ka përfaqësues të tyre, ata janë duke bërë goxha punë. Shikoj që ka dhe ata një pjesë të integrimit dhe janë të fokusuar drejt arsimit dhe punësimit, ose formive profesionale. Për hir të vërtetës. Nërsa komuniteti egjiptian është më i madh në numër, ka një prejardhje më të lashtë historikisht se sa komuniteti Rom. E qartë, si po përballeni me pandeminë në këtë situatë? Se janë disa grupe shoqërore të cilët ndoshta e kanë më të vështirë se të tjerët. Kjo është shumë e vërtetë, pasi komunitetet Rome dhe egjiptiane për hir të së vërtetës, por edhe disa le të themi njerëz të ndryshëm në zonat të ndryshme të Shqipërisë në zonat rurale e kanë të vështirë për ta përballuar këtë lloj pandemie le të themi botërore. Çështja është se këto dy komunitete kanë qenë gjatë gjithë kohës
komunitete në nevojë. Pra, si në rast pandemie, si në rast jo pandemie, ata e kanë ndjerë peshën dhe mungesën e vëmendjes dhe mbështetjes sociale. Në fakt, mbështetja e pushtetit vendor është gjithmonë një mbështetje që ju e kërkoni. Ajo është më e drejtë për drejtë. Të gjithë grupet që janë pakicat, vulnerabël, si ka qenë? Jeni të kënaqur apo kërkoni më shumë? Dhe ku ka vend për të ndërhyrë më shumë? Shiko, në fillim, unë dua të sqaroj sepse në çdo emision televiziv që ne kemi dalë, neve kemi ngulur dhe insistuar me të madhe duke thënë që komuniteti egjiptian, po dhe i rom, duhet të kenë përfaqësuesit e tyre. Çka sjell edhe problematikët në vazhdimsi që është sa sociale, aq ekonomike, si shikoni edhe infrastrukturore. Që do të thotë ne nuk kemi përfaqësuesit tanë në një sit ose komunat, ku të dëgjohet zëri ynë dhe problematika e këtij komuniteti. Pra një zë delegues, por dhe në vendimmarrje. Kjo është gjithë problematika. Pastaj, mbështetja që kemi pasur nga institucionet nuk është se ka munguar, por nuk është e fokusuar aq shumë sa duhet. Ju thoni mbështetje nga institucionet. Kjo mbështetje është me fushata apo është në mënyrë të periodike? Pra... Jo, por të vërtetës, kohët e fundit ka një farë, ose ka disa programe tjera sociale që qeveria në fakt i ka vënë fokusin dhe synimin për të ndihmuar, pavarësisht se si vinë ato deri në terren duke u zbatuar, edhe mënyra se si zbatohen. Këtu pastaj ka për të parë çështje teknike, por në përgjithësi ka masa. Sigurisht që një pjesë janë të pakënaqur, pasi jo të gjithë mund të realizohen me njëherë, por e shikoj që vëmendja dhe bashkëpunimi, se kjo është më kryesorja, duhet të ketë një bashkëpunim më tepër dhe më serioz, më konkret, edhe me organizatat që dinë se ç'është komuniteti, ku ndodhet realisht, cilat janë problematikat e tyre. Nuk mjafton ta shikosh situatën nga zyra apo të marrësh ankesa nga qytetarë të ndryshëm. Çështja është dhe më e gjerë. Ndoshta do të flasim për çështjet më specifike, por me aq sa kam njohur komunitetin e Rom, arsimimi është një problem. Në komunitetin tuaj, si është arsimimi fëmijëve? Dhe dua të them këtu jo vetëm për 4 klasë apo për 9 vjeçaren, dua të flas për arsimimin e mëtejshëm në gjimnaz, shkollat larta, shkollat profesionale, si është? Pa dashur të bëj krahasime me komunitetin rom, edhe tek ata ka një ndërgjegjshmëri së fundmi që ky 10 vjeçar i gjeti ata disi, le themi, më pranë akseseve, më pranë benefiteve që vendimet e Këshillit të Ministrave kanë qenë pro këtyre komuniteteve. Për sa i përket komunitetit egjiptian, nuk e ka pasur problem në arsimimit. Thjesht është përballur gjatë kohës arsimimit me çështjet e diskriminimit dhe të paragjykimit për të ndjekur shkollën e lartë ose për vende të tjera të punës. Pra, në nivelet le të themi të statistikor që ne kemi, komuniteti egjiptian është më i arsimuar që herët dhe jo vonë në raport me komunitetin rom, pa u keq kuptuar. Punësimi. Si është punësimi në komunitetin tuaj? Edhe punësimi është, le të themi, themra e kilit për këto 2 komunitete, pasi siç thamë që janë 2 komunitete tepër të marginalizuara, shpesh herë dhe të lëna në harres për hir të vërtetës, sepse edhe mentaliteti, sepse jo gjithmonë e kanë fajin të tjerët, duhet parë dhe pak nga vetja, jo gjithmonë jemi treguar arsimdashës, një pjesë që më shumë e kanë fokusin se si të sigurojnë bukën e gojës se sa të arsimohen. Punësimi është, le të themi, në ato pikat e veta kritike për komunitetin tonë, pasi nuk e shikojnë të arsyeshme edhe prezencën në institucione më të larta të këtij komuniteti, qoftë nga i rom, qoftë nga komuniteti egjiptian. Në komunitetin e rom ka një person që përfaqëson pranë Komitetit Shtetëror të Minoriteteve, është një dhe i vetëm. Pastaj mund të ketë në një kështu tek këtu që nuk ka poste të rëndësishme, që nuk mund të përcjell dot zërin e komuniteteve. Pra punësimi, përfaqësimi dhe bashkëpunimi për të evidentuar gjitha këto problematika ka ngelur ende në hije. Sa është komuniteti juaj? Komuniteti ynë në fakt në raport me komunitetin rom është rreth 348.000 persona në gjithë territorin e Republikës së Shqipërisë, me statistikat që kemi ne. Ndërsa komuniteti rom? Ndërsa komuniteti rom varion deri tek 115.000 persona. Pra ju jeni një komunitet më i madh. Sepse ne jemi më të hershëm, kemi ardhur më herët. Si është historia juaj? Gjithmonë ka një histori mes jush dhe romëve, por si është? Komuniteti egjiptian në fakt i ka derivatet e veta të ardhjes në Ballkan,
nga të gjitha shtegjet e Ballkanit, që nga ish Jugosllavia, nga Greqia, Turqia, etj. Me radhë. Pjesa më e madhe që kanë ardhur nga ish Jugosllavia, pra në trojet e Ballkanit, janë sot ose gjenden sot në trojet veriore. Do thotë duke përfshirë këtu dhe Kosovën, Maqedoninë etj. Me radhë. Ata që kanë ardhur nga Greqia janë pozicionuar në pjesën poshtme të jugut. Pjesa tjetër që e gjeti veten, ose nuk e pa veten aty ku duhet, donte një arsimi më tepër, donte punësi më tepër, donte integrim më tepër, dhe zgjodhi Shqipërinë e Mesme. Aty ku ne jemi sot. Tirana aktualisht numëron rreth 74.000 persona, sepse këtu është dhe fluksi më i madh i prurjeve, pavarësisht disa që kanë bërë dhe shpërngulje të tjera. Por komuniteti egjiptian i ka preardhjen e vet historike që në kohën e Ramsesit të dytë. Qartë. Nga Egjipti i lashtë. Egjipti i lashtë, po, nuk kemi asnjë lloj lidhje me Egjiptin e sotshëm. Madje le të themi pak dhe për humor, ka një farë kontradikte me egjiptianët e sotshëm, kur kemi pasur kontakte në rrugë diplomatike dhe na kanë thënë që ju nuk jeni egjiptianë dhe nuk i keni varret tuaja apo shtëpitë tuaja të stërgjyshëve. Dhe në bisedë sipër, për ta ngacmuar pak që situatën, i thash, shiko, ne jemi aq të lashtë sa dhe ju vetë nuk e dini se jeni arab vetë apo jeni egjiptian të lashtë. Dhe po shikoni kështu, do thotë që historiku ynë i përket një fisëve pagane. Po mirë, i keni të dokumentuara këto apo i keni thjesht? Po, patjetër. Pra të gjitha këto kanë anën dokumentare. Ka kërkime shkencore, janë të mbrojtura, edhe në Departamentin Amerikan të Shtetit janë këto, dhe në ambasadën amerikane, edhe në ambasadën egjiptiane. Fiset egjiptiane kanë ardhur, kanë qenë fillimisht i pagan, pastaj erdhën dhe u bën ortodokse, dhe sot njerëzit e komunitetit tonë, të themi, të hershpit, ndodhen në Aleksandri tek fiset kopte. Ky është fisi që ka ardhur në Shqipëri, fisi kopt. Ndërkohë Romët kanë një histori tjetër. Patjetër, Romët vinë nga India, ata kanë ardhur rreth shekullit 14 në Shqipëri, ose ne kemi ardhur në kohën e Ramsesit të dytë. Kështu që është një kohë jashtëzakonisht relativisht që krijon dhe atë, le të themi, dinamikën e secilit grup. Si është marrëdhënia mes dy komuniteteve? Absolutisht shumë e mirë. Absolutisht, neve na bashkon diskriminimi, na bashkojnë paragjykimi, edhe çështje të tjera sociale. Pavarësisht çështjeve etnike që kemi edhe preardhjeve. Bashkëpunimi me ta është jashtëzakonisht i mirë. Megjithatë, mendoni që çështja e paragjykimit ka ardhur duke u zbutur në vite apo ekziston? Unë ndoshta e shoh ndryshe, por do doja opinionin tuaj. Jo, për hir të vërtetës ka ardhur në zbutje, pasi edhe organizatat, po dhe vetë shërbimet e tjera, si avokati i popullit, apo edhe komisioner për mbrojtjen nga diskriminimi, për hir të vërtetës kanë bërë një punë, sigurisht përfshirë dhe organizatat, kanë bërë një punë që diskriminimi të vijë dhe të jetë në reduktime sipër. Që do të thotë që edhe njerëzit e pjesëtarë të tjerë, jo rom dhe egjiptian, të ndërgjegjësohen rreth këtyre çështjeve. Dakor, mund mos ketë një diskriminim më ndaj jush siç ka qenë përpara, pejorativ, flas me fjalë fyese apo me fjalë të zhargonit, por mendoni që ka diskriminim për sa i përket punësimit, arsimimit, konkurseve ku ju mund të merrni pjesë? Patjetër që ka. Por ai diskriminimi ballë për ballë, le të themi, ka marrë format e saj të zbehjes, ndërsa diskriminimi i tërthort, siç i themi ne, ose i fshet, vazhdon ende sot e kësaj dite fatkeqësisht nëpër institucionet e pushtetit lokal, pse jo dhe më lart. Ekziston ideja një farë kvotimi për praninë e pakicave në nivele të ndryshme të administratës? Ekziston, ka një vendim të kësaj natyre, le të themi, për përfaqësimin në nivel lokal, por ne kemi bërë platforma që në fillimet e para të shoqatës që kemi nisë, se kemi qenë një nga shoqatat e para që kanë bërë këto lëvizje, i kemi ofruar jo vetëm kësaj qeverie, por edhe asaj që kanë qenë më përpara, që platformat që kanë ndjekur shtetet e tjera ballkanike, siç ka Kosova që kanë qenë të përfaqësuar, qoftë me deputetë, qoftë me një zëvendës kryetar të parlamentit, nuk i kanë sjellë asgjë të keqe përveç se integrimin dhe le të themi zbutjen e stigmave të diskriminimit. Ndërsa Shqipëria është duke hartuar, nuk e ka përfunduar akoma një draft të tillë, është duke përfunduar ose duke përpunuar më saktë në bashkëpunim me disa organizata, disa akte nënligjore, të cilat priten edhe për të parë në të ardhmen. Por me që ka ndodhur edhe kjo situata kështu, tani gjërat kanë ngelur pak pezull.
por unë e thash dhe në fillim të emisionit, nëse ne nuk kemi përfaqësues në institucionet, qoftë nga pushteti lokal dhe ato më të lartat, ne nuk e kemi të lehtë situatën për të ngritur zërin dhe për ta çuar aty ku duhet. E qartë, nuk do keni përfaqësues të tuaj në nivelet e larta dhe natyrisht që do të jetë shumë e vështirë për njerëz që mbrojnë kauzat tuaja, por ju nuk keni aty. Janë aq pak sa nuk mund t'i marrësh fare në konsiderat. E kuptoj. Unë betem tek arsimimi pak. Si është tradita juaj me arsimimin, sepse siç e thash tek Romët ka qenë diçka e vështirë e pamundur që të mbarojnë gjimnazin, se mund bëjnë siç e thash 3 klasë shkolle etj. Po te ju si është në komunitetin tuaj? Në komunitetin tonë, unë ceka dhe pak më herët thash që arsimi tek ne është më i pranishëm. Ne jemi me arsim dashës, thash pa dashur të bëj paragjykime ose krahasime me komunitetin rom. Arsimi tek ne është nuk mbetet më sakt në atë 9 vjeçar që quhet sot. Vazhdon dhe përtej kësaj sepse ka edhe akseset dhe vendimet Këshillit të Ministrave që komunitetet mund ta përfitojnë atë edhe me kuota ose bursa, le të themi, me një numër të konsideruar, që faktikisht ne kemi bërë përpjekje. Që plotson dhe janë kuotat tuaja. Jo, po janë shumë pak sepse ato ndahen midis romëve dhe egjiptianëve. Kështu që gjitha i fluks dhe gjitha i ndërgjegjësim që vjen nga të rinjtë e komunitetit sot, qoftë nga romët dhe egjiptianët, nuk del, nuk është i papërfillshëm numri. Janë thjesht 10 dhe 10, bachelor dhe master. Pra janë vetëm 20. Ndërsa ideja dhe dëshira për të arsimuar dhe për të arritur majat e, le të themi, e një fakulteti mirëfillt, që atyre nesër mund t'ju përshtatet për tregun në punës, është pothuajse jashtëzakonisht i kënaqshëm nga ana jonë, si komunitet flas. Për shembull, në përqindje, nëse mund të më thuash ose me përafërsi, sa persona nga komuniteti juaj janë me shkollë të lartë? Ne kemi bërë një kalkulim, le të themi kështu tërthorazi, sepse jo të gjithë, se ka dhe një gjë tjetër që jo çdo person mund të deklarohet në një pozicion të rëndësishëm pune, por majsa ne kemi në kalkulimet tona rezultojnë rreth 28 persona, 28 persona që janë në institucione, le të themi të mirëfillta, që mund të kenë dhe një pozicion pune ku mund të përcjellin zërin e tyre. Po imagjinoni 350.000 afërsisht egjiptianë në gjithë territorin e Republikës së Shqipërisë, me këtë numër që kemi në përfaqësim, nuk është as pak. Është shumë i vogël. Edhe të gjithë këto pak a shumë janë në përfaqësime të një niveli të ulët, le të themi. Për këtë përfaqësim apo për këtë nivel të ulët, fajsoni administratën, qeverit, nuk ka rëndësi shtetin, apo keni dhe ju tuajat? Jo, ne drejt për drejt këtë kemi me pushtetin vendor. Që nuk ju hap kuotat? Që nuk hap kuotat, por edhe ose her pas here shfaqet edhe stigmat e diskriminimit. Për shembull, ne kemi mbajmë par vjet një rast, po e sjell tu pa emra dhe pa detaje tjera, që konkuroi për policinë e shtetit dhe arriti të eliminohej. Ndërkohë që ai fare nuk duhet të hynte në garë si të tjerët, po duhet të futej me atë, le të themi, që ka ngelur tashmë diskriminimin pozitiv, për të pasur dhe ne kandidat nga ky komunitet në policinë e shtetit, apo dhe në institucione tjera. Mirë, ka dhe kritere, ndoshta. Mund të ketë edhe parametra. Sigurisht ishin kritere, por tek çështjet e pikëve, ky duhet hynte si komunitet. E kuptoj. Jo vetëm ky, por edhe disa të tjerë që ishin. Pra e ndjeni këtë. Thash është një diskriminim i tërthort ose i fshet, të ndryshe. Se ai ballë për ballë nuk mund ta thotë, që ti nuk mund të futesh. Por thjesht përdor forma të ndryshme. Çfarë mendon se duhet bërë për të përmirësuar jetesa dhe për të përmirësuar nivelin në komunitetin tuaj, të ngrihen njerëzit e shkolluar dhe njerëzit me akses deri lart në piramidë? Kjo është shumë e vërtet, por ne kemi edhe ligje shumë të mira. Por jo gjithë komuniteti egjiptian ose ai rom din për ligjet që janë në funksion. Një pjesë e tyre mund edhe të kenë frikë të denoncojnë tek komisioneri, tek avokati i popullit, ose të vinë tek ne organizatat. Një pjesë e merr guximin dhe e bën këtë gjë. Ata që e kanë bërë një gjë të tillë, kanë arritur të gjejnë të vërtetën. Po diskriminimi është jashtëzakonisht i madh, edhe paragjykimi sa shpesh herë po t'i keni vënë re, edhe në foltorët e parlamentit ka terminologji zhargon që përdoret kundrejt nesh. Megjithatë, ka ndërgjegjësim tani, sepse janë bërë disa shembuj, le të themi, pozitiv për këtë rast, por komuniteti egjiptian duhet, edhe i rom, sigurisht,
duhet që të ketë përfaqësuesit e vetë. Vetëm ky është rregulli numër 1 që ne konsiderojmë si të tillë. Nëse nuk fillon me këtë, në përfaqësimin tonë, nga instancat më të ulta deri ato më të larta, ne nuk kemi si të mbrojmë zërin atyre që diskriminohen qofshin në mënyrë të tërë. Çfarë duhet bëj? Dakor. Nga shteti kërkoni këtë dhe duhet ta bëj. Ju vetë, çfarë duhet përmirësoni dhe ju? Ne duhet të përmirësojmë, për mendimin tim, thjesht idenë e të marrurit guxim për denoncuar gjitha këto akte. Madje nëpërmjet emisionit tuaj ju bëj thirrje, për cilën ju falenderoj për këtë pjesë, që të gjithë ata që kanë probleme të kësaj natyre të paraqiten pranë komisionerit të diskriminimit. Tek organizatat, tek avokati i popullit. Ta ngrenë zërin e tyre edhe qoftë dhe individualisht, sepse ne nuk i dimë se çfarë ndodh realisht, nuk gjurmojmë dot secilin për tyre. E qartë. Ariano, të falenderoj shumë që ishe këtu. Ne, në fakt, e dedikuam këtë hapësirë nisur edhe nga data 8 prill, që është dita ndërkombëtare e Romëve, por le të vlej si një ditë ndërkombëtare kundër diskriminimit. Ju keni një histori pak më të ndryshme prej tyre, ata kanë atë historinë interesante, me atë flamurin, me një rotë qereje që ecin, po kudo ku shkojnë, në fakt, kanë ato pamundësitë e tyre, por çojnë gëzim. Arti, kultura juaj është vërtet e ndryshme, por shumë e bukur dhe bëhet dhe arti dhe kultura jonë, të gjithë në gëzimet tona, kërcej me muzikën tuaj, me tingujt e mrekullueshëm që ju na jepni dhe për këtë ju falenderojmë, jeni pjesë e jona. Ne jemi komunitet që pothuajse jemi tashmë shkrirë me ju, jemi bërë njësh, edhe në gëzime dhe problemet e tjera, apo se familjare, si që thonë. Patjetër. Do të qëndrojmë përsëri së bashku, por mbas publicitetit, ju pres në studio me disa lidhje në përrethjet e vendit për të parë se si është situata me pandeminë në këto momente. Mbas publicitetit, ju pres prapë në studio. Te Historia ime rrëfeni historinë tuaj. Na kontaktoni në numrin e telefonit 069 47 44 44 4 ose nëpërmjet e-mailit, Facebookut apo Instagramit. Ngjarjet e vogla sjellin ndryshimet e mëdha. Themi në studio, përpara se të nis Skype-et me rrethet, si po i zbatoni regjimin e koronavirusit? Kam parasysh distancimin social, të dalësh në rrugë me maska, me dorashka, blerja në tregje. Po respektohen si që duhet në komunitetin tuaj këto? Në komunitetin tonë respektohen, madje mundohen të respektojnë rigorozisht ato, pavarësisht në një rasti që mund të ketë, por normalisht pjesa më e madhe janë, sepse unë mbaj dhe kontakte me ta, me antarët e ynë shoqatës, por edhe me njerëz të tjerë që marrim informacione, dhe ata i ndjekin rregullat sipas udhëzimeve që janë dhënë. Jemi në javën e 5 të karantinës. Ka një presion, ka një ngarkesë psikologjike që duhet të mbyllemi, Unë mendoj se ngarkesa më e madhe kaloi pas javës 2, ajo çështjes psikologjike që pse po rrim kaq shumë gjatë, ndoshta kur do kalojë etj me radhë. Tashmë sjelljet njerëzore po vinë dhe po ndryshojnë. Unë këtë e shikoj edhe brenda familjes time, por edhe në profesionin që unë kam, por edhe tek komunitetet. Ne kemi qenë dhe vazhdojmë të jemi, të mbetemi komunitet shumë vital, siç e thatë edhe ju. Problemi është që ne nuk mund të frekuentojmë më tregjet siç i frekuentonin, që shisnim, punonim atje, apo merreshim me punë të tjera të ndryshme. Të gjithë tashmë janë të mësuar, është një sjellje kognitive kjo, e cila po i mban të gjithë në shtëpi, duke ruajtur distancat dhe një person del nga familja. Ju e respektoni këtë? E respektojmë jashtëzakonisht. Flas për komunitetin egjiptian. E qartë. Një gjë shumë e mirë kjo, absolutisht shumë e mirë. Se i shërben shëndetit tonë. Ju mbron juve, mbron dhe të tjerët, shpresoj që tregjet sa më shpejt të hapen edhe të rifilloni. Mendoj se do të keni pak ngarkesë nga kjo ekonomike flas. Ngarkesa ekonomike ose luhatjet ekonomike të komunitetit jonë janë ndjerë dhe më herët, jo vetëm tani në pandemi, por pandemia do ta thellojë atë pak më tepër. Dhe kjo peshë do ndihet në javën e 2 dhe 3 të majit tek ky komunitet. Pasi nuk ka më blerjet e mparshme siç kanë qenë, njerëzit janë më të rezervuar tashmë në blerje, ku janë fokusuar janë vetëm tek ushqime dhe gjërat e tjera që janë më utilitare. Ndërsa për këto
të dorës 2 le të themi nuk është se kam shumë Nuk po interes. mendoni vetëm që të kaloj kjo Absolutisht, situatë. jo. Shpresojmë që të kthehet sa më shpejt në normalitet. Mirë, do të kem tani një lidhje me Skype me Lushnjën, është Anila Sefaj që më pret atje. Anila, të përshëndes. Të përshëndes dhe unë, Mirela. Atëherë, si është situata me koronavirusin? Jemi në javën e 5, kemi thënë ka ndryshuar dhe regjimi lëvizjeve, si po pasqyrohet në Lushnjë? Kjo javë pandemie në Lushnjë nuk ka sjell ndryshime në daljet e njerëzve për të kryer shërbimet e domosdoshme, por ka sjell ndryshime në distancimet fizike ndaj njëri tjetrit. Sot, nëse do të shikoni nga planet në Lushnjë, ka radhë njerëz të cilët qëndrojnë radhë në tregje, duke mbajtur një distancë fizike. E njëjta situatë është edhe në dyqane, pavarësisht prezencës po apo jo të uniformave blu të policisë apo të ushtrisë, të cilët në të gjithë Shqipërinë kemi kudo prezent, janë pamje të cilat ndesh çdo ditë. Dhe duhet themi Mirel fal këtij ndërgjegjësimi me sa duket në javën e 5, Lushnja mban ritme të ulta të infektimit të njerëzve me virusin. Duke nisur nga historia e personit të fundit, Mirel, nëse ta tregoj, i cili sipas Ministrisë së Shëndetësisë rezultoi pozitiv me COVID-19. Bëhet fjalë për një drejtor ekzekutiv të një ndërmarrje të përpunimit të fruta perimeve në qytetin e Lushnjës. Fal masave dhe distancimit të tij social të menjëhershëm, janë shpëtuar nga infektimi 10 familjar të familjes së ngushtë të tij, por edhe 10 punonjës të kësaj fabrike. Ka qenë një dyshim i rastësishëm për një rrugë të lehtë të këtij drejtori, i cili duke biseduar më pas me mjekun e familjes, ka bërë fal këmbëlles së të 2 personave të kryhet analiza e tamponit. Pasi është bërë analiza, personi ka dalë pozitiv me COVID-19. Pas kësaj, familja menjëherë, pavarësisht përgjigjes të Ministrisë së Shëndetësisë, familja e tij e kishte izoluar. Ai kishte 10 persona në familje, një numër i konsiderueshëm, janë një familje e madhe, të cilët prej disa ditësh derisa do i përgjigja e analizave nuk i kontaktoi asnjëherë. Gjithashtu nuk ka shkuar dhe as i ditë në zyrën e tij. Megjithatë, pas daljes pozitive të analizave, është marrë tamponi dhe 25 antarëve të tjerë të familjes së tij. Nuk dihet nga e ka marrë virusin, personi në fjalë, por 25 përgjigjet e analizave dolu të gjitha negative. Pra duhet thënë, çfarë ndodh në rastet kur distancimi është i menjëhershëm, shpëtohen 10 jetë njerëzish nga infektim COVID-19. Jo, e vërtetë, dhe është një rast që duhet thënë në fakt se kemi raste, për shembull Shkodra është kryer në disa vatra familjare kryesisht. Pra në momentin e parë me dëshirën e mirë për t'ju shërbyer njerëzve, afrohemi, ju bëjmë një çaj, ju rrim pranë, por ja që mbas 5 javësh të paktën të gjithë e dimë që nuk operohet kështu me këtë virus, që në momentin e parë duhet ketë një izolim, dhe rasti që ti solle në fakt ishte një rast që e tregon këtë. Megjithatë, për sa i përket tani anës ekonomike dhe prodhimit në qytet, sepse duket sikur pandemia është zbutur disi, oraret janë zgjatur, kjo do të thotë që edhe qendra tregtare apo tregtia do fillojë të marrë frymë diçka më ndryshe. Ka filluar të ndjehet kjo në Lushnjë? Në fakt ka filluar, Mirel, bizneset të cilat kanë të drejtë të qëndrojnë të hapura, vazhdojnë të qëndrojnë të hapura dhe zbatojnë orarin e përcaktuar nga udhëzimi, por duke pas parasysh se ekonomia kryesore në Lushnjë është ekonomia bujqësore, duhet thënë për hir të së vërtetës nuk është ndalur në 5 javët e virusit, në 5 javët e pandemisë. Lushnja vazhdon të punohet. Marrëdhëniet tregtare midis bizneseve bujqësore janë zhvilluar pavarësisht pashës së orarit, ndaljes dhe kufizimit të tij. Nuk ka pasur asnjëherë problematika të tilla. I vetmi problem që ishte edhe për bizneset të cilët bizneset blegtorale, dhe kjo u sqarua ditët më pas nga qeveria, janë bizneset të cilat për asnjë moment nuk ndalohet veprimtaria prodhuese, por edhe në rast se do të ketë situata të tilla, leja u miratohet, por sa ata e kërkojnë një akt të tillë. Dakor, fermerët kanë pasur një problematik. Mbaj mend që kanë pasur prodhime të caktuara bujqësore
të cilat janë kalbur, janë hedhur, edhe ka qenë shumë e rëndë. Po. Esakt, problematika që ti thua e fermerëve nuk është vetëm sot që ne flasim në kushtet e pandemisë botërore. Është një problematikë e cila çdo vit ndodh në të njëjtën situatë, sepse nuk ka një koordinim të prodhimeve që mbillen dhe të eksporteve apo konsumit për tregun e brendshëm. Lushnja duhet përmendur është një ndër tregjet kryesore të furnizimit të tregut të brendshëm me këto produkte, por konsumi nuk është i barabartë me sasinë e prodhimit. Janë eksportet ato të cilët punohet më shumë dhe thithin sasirat më të mëdha të produkteve bujqësore. Por edhe këto eksporte, sot me urdhër të veçantë kanë nisur, ka 4 ditë që është dhënë vendimi, eksportet të rinisin dhe ka qenë kryesisht Kosova dhe Maqedonia 300 ton, në të cilat janë nisur nga lushnja, kryesisht prodhime të trangullit dhe të domates në këto 2 shtete, ka nisur eksportimi. Tashmë në këto vende po kryhet eksporti, por edhe eksporti me vende të cilat janë lidhur kontratat përpara nisjes së pandemisë. Është një pikë që nuk është ndërprerë, por sidoqoftë problematika e mbiprodhimit, problematikat e uljes së çmimit nën kosto kanë qenë të përfitshme në të gjithë zonën e Midaqes. Gjithsesi, kjo është një problematikë që është atje, pandemia e rëndoi disi, shpresojmë që me liberalizimin e rrethanave të jetë sa më shpejt të rregullohet, të fiksohet problemi atje ku të korrigjohet atje ku ka problematika, apo jo? Po, e vërtet. Po, të falenderoj shumë Anila Sefa, isha me Anila Sefa në këtë lidhje të drejt për drejt nga Lushnja, pam se si po aplikohet regjimi i ri i lëvizjes, një regjim më liberal. Duhet thënë dhe natyrisht se si po bëhet gati qytetit të rinis jetën ekonomike të tij mbas një situate të tillë pandemie. Atëherë do të kemi tani një lidhje me Skype me Shkodrën, është Linda Kavaja, gazetare që na pret atje. Linda, të përshëndes. Ju përshëndes dhe uroj me zemër të jeni mirë. Në fakt, në qytet situata është paksa alarmante, po themi duke qenë se edhe qytetarët kanë përjetuar stres, ku nuk është ndjerë as festa e Pashkëve ashtu siç duhet të ishte atmosfera e bukur festive, por ja ka lënë vendin paniku të krijuar nga Covid-19, ku deri tani në Shkodër kemi plot 5 patra të infektuarve. Janë kryesisht familjarë të cilët janë të lidhur me njëri tjetrin dhe nga kontaktet e afërta që kanë pasur, kanë transmetuar edhe virusin. Në fakt ka një lloj liberalizimi në regjimin e daljes. Ne na është shtuar gjysëm 30 minuta më tej, do të thënë kemi 90 minuta në dispozicion të bëjmë pazaret e ditës, ndërkohë që deri në orën 5:30 mbas ditës janë të hapura dyqanet. Andjet në Shkodër lëvizja e qytetarëve, respektojnë distancat fizike, maska, dorashkat, si po zbatohet rregulli në parim në qytet? Më vjen keq në fakt të raportoj për këtë, por nuk ka një distancim social, njerëzit shumë pak respektojnë masat, shumë pak prej tyre përdorin maskat apo edhe dorashkat, duke qenë se e kanë marrë ashtu si çdo gjë tjetër që e merr Shkodra me humor edhe me të qeshur. Por ditët e fundit vihet të re që frika dhe paniku ka nisur të sensibilizojë paksa nga shtimi i shpejtë i rasteve, të cilat janë raste të konsiderueshme. Megjithatë, duhet thënë që puna e policisë është shtuar ndjeshëm, është policia e shtetit ku ka pasur edhe disa përfaqësues të saj ditët e fundit në qytetin e Shkodrës, vetë drejtori i policisë së shtetit Ardi Veliu ishte ditën e djeshme në Shkodër, nga ku sigurisht tregoj që do të ketë masa të shtuara sa i përket qytetit tonë. Javën e kaluar kemi pasur gjithashtu edhe ministrin Sandër Lesha, i cili nuk i kursej edhe replikat me kryetarin e Bashkisë së Shkodrës, zonjën Voltana Ademi, kundrejt të cilës pati kritika pikërisht për tregjet, të cilat për hir të së vërtetës në qytetin e Shkodrës janë lënë në një gjendje e cila nuk është as pak e mirë sa i përket kushteve higjieno-sanitare apo respektimit edhe të distancave apo ngjarjes së këtyre tregjeve dhe dezinfektimit të tyre. E qartë, më fol pak si u kalua Pashka në Shkodër këtë vit. Një Pashkë e çuditshme për të gjithë botën e krishterë, e pa hasur më para, apo jo?
Ishte një rast i rrallë, sepse jemi mësuar që të veshim rrobat më të bukura që kemi dhe të shkojmë për vizitë tek miqtë dhe të dashurit tanë, të krishterë, të cilat sigurisht këtë vit kjo mungoi. Megjithatë, urimet dhe përcjellja gjithashtu nga katedralja Shën Shtjefnit në Shkodër ishte shumë emocionuese dhe e bukur, ku pati dhe një varg tullumbacesh, të cilat ishin në formën e një rozarie me një kryq të vendosur në fund që i dha gjithë qytetit një shpresë. Një shpresë të shtuar për ditë më të mira, të cilat shpresojmë edhe lutim Zotin që të vinë sa më parë. Dakor, unë të falenderoj shumë, Linda. Faleminderit edhe do kemi raportimet të tjera. Isha me Linda Kavajan, gazetare, nga qyteti i Shkodrës, atje ku pam se si paraqitet situata deri në këto momente. Mirë, do të kalojmë një hapësirë publicitare, takohemi pas pak. Te Historia ime rrëfeni historinë tuaj. Na kontaktoni në numrin e telefonit 069 47 44 44 4 ose nëpërmjet emailit, Facebookut apo Instagramit. Ngjarjet e vogla sjellin ndryshimet e mëdha. Mirë, kthehemi në pjesën e fundit të emisionit. Në këto minuta të mbetura do të kemi një lidhje me Skype me disa rrethet të tjera të vendit. E nis nga Durrësi është Enkelida Arapi që na pret atje. Enkelida, të përshëndes. Të përshëndes, Miret. Atëherë, si po kalon pandemia në javën e 5 të saj në qytetin bregdetar? Në fakt, Mirel, pavarësisht rasteve të regjistruar në Durrës, domethënë pritshmëritë ishin më të larta, referuar dhe fakti që të paktën në muajt e fundit drejt Italisë u thuan shumë shtetas, kjo edhe për shkak të tërmetit që preku qytetin e Durrësit, dhe kthimi i tyre erdhi pikërisht në momentin që kishte një shpërthim të epidemisë në shtetin fqin, por gjithsesi në qytetin e Durrësit situata përballohet mjaft mirë. Qytetarët tashmë janë ndërgjegjësuar për sa i përket lëvizjes së tyre, nuk shohim ato persona që dalin në grup apo masivisht sikurse ka ndodhur javët e shkuara. Janë vetëm persona të autorizuar të cilët tashmë dalin për të kryer shpenzimet e përditshme dhe për të rikthyer më pas në banesat të tyre. Gjithsesi, personat e tjerë të cilët tentojnë që të dalin pa një autorizim përkatës penalizohen nga policia dhe kjo deri diku ka minimizuar lëvizjet masive në qytetin e Durrësit, por nga ana tjetër ka dhe një ndërgjegjësim të qytetarëve të cilët tashmë kanë mësuar të ruhen edhe vetë referuar edhe pasojave që sjell virusi. Ajo çka dua të theksoj në qytetin e Durrësit, pavarësisht të temperaturave të larta, ku tundimi mbetet mjaft i lartë për dalë jashtë, qytetarët në fakt po e respektojnë dhe po qëndrojnë në shtëpitë e tyre. Në fakt, tundimi i madh, të kesh detin, të kesh diellin edhe të mos dalësh, nuk e di si po e përballojnë dursakët këtë. Në fakt është e vërtet mirë, sepse temperaturat janë vërtet larta, madje është koha mjaft e përshtatshme edhe për bërë plazh, se jo për marrë disa rrezë dielli, por që po rezistojnë. Në fakt nuk ka njerëz që dalin në jashtë orareve, xhiro nga deti apo si është gjatë kohës të paktën që lejohet. Vazhdon shëtitja buzdetit? Në fakt, ka shëtitje buzdetit, janë persona të cilët orën e kanë shfrytzuar jo për të bërë pazar, por për të bërë një shëtitje buzdetit, ka pas dhe persona të cilët e kanë shkelur orarin, gjë që janë penalizuar apo edhe janë këshilluar nga anë efektivave të policisë. Tendenca të cilëve më tepër është i këshilloj që të kthehen në banesat e tyre sesa ti penalizoj, por ka dhe raste që hasin në kundërshtimin e tyre dhe penalizohen normalisht. Gjithsesi nuk është shmangur totalisht pjesa e xhirove kryesisht në bregun e detit apo në shqiptarën Taulantja, e cila mbetet mjaft e frekuentuar, por që janë shumë të pak njerëzit në raport me ditët e zakonshme që neve ishim mësuar me herët edhe të shikonin paktën në këtë stin që ndodhemi. Ka filluar aktiviteti tregtar ekonomik të marrë pak frymë apo ende herët, pavarësisht se është liberalizuar disi orari? Në fakt është ende herët Mirel, pasi janë ato të vetme subjekte siç janë supermarketet, furrat e bukës apo farmacitë më tepër që i kanë hapur, dyqanet e tjera vijojnë ende t'i mbajnë mbyllur kjo edhe për faktin sepse nuk ka shumë njerëz në qarkullim dhe blerjet nuk janë shumë të mëdha, kështu që dhe vetë bizneset nuk është që e kanë mbajtur subjektin e tyre hapur. Gjithsesi mbetet përpara në ditët e vijim se si do të procedohet. Dakor, të falenderoj shumë Enkelida, isha me Enkelida Arapi, gazetaren tonë, e cila na solli se si po pasqyrohet regjimi i ri dhe si është situata me koronavirusin në Durrës. Mirë, ne do të shkojmë tani në një tjetër lidhje në Korçë. Është gazetarja jon Daniela Zizi. Daniela, të përshëndes. Përshëndetje. Atëre, si po shfaqet situata me pandemin në qytetin e Korçës në javën e 5 të karantinës? Gjatë 2 ditëve të fundit nga Drejtoria e Shëndetit Publik të Bashkive të Korçës dhe Vollit, Kolonjës dhe Pogradecit janë dërguar drejt Institutit të Shëndetit Publik
25 tampona për persona që kishin shfaqur simptoma dhe dyshoheshin si të prekur, ndërkohë që të gjitha rezultatet kanë qenë negative. Po ashtu negativ kanë rezultuar edhe 11 bluza të bardha të spitalit të Programi, të cilët i janë nështruar testimit pasi një kolegi e tyre infermiere ka shfaqur simptoma të temperaturës së lartë dhe vështirësisë në frymarrje, ndërkohë që edhe infermierja edhe kolegët e tjerë të spitalit të Programi kanë rezultuar edhe ata negativ. Sa i përket situatës me qytetarët shqiptarë që kthehen nga kapshtica dhe që janë rezidentë në Shqipëri, aktualisht numri i tyre në qytetin e Korçës ka shkuar mbi 90, ata janë akomoduar në 3 hotele të qytetit të Korçës, ku do të qëndrojnë për një periudhë 2 javore sipas vendimit më të fundit të qeverisë, ku do të kryen periudhën e karantinës dhe më pas do të lihen të lirë për të shkuar në destinacionet e tyre në qytetet e tyre, ndërkohë që sot një prej personave të karantinuar dhe të kthyer nga Greqia ka tentuar të largohet nga hoteli, ai është proceduar nga policia dhe është kthyer sërish në karantinë. Aktualisht në qytetin e Korçës janë plotësuar kapacitetet priste të 3 hoteleve, autoritetet lokale thonë që nëse vazhdon kthimi me ritme të tilla i qytetarëve shqiptar nga Greqia që për një arsye apo një tjetër kanë mbetur në vendin qinj, Korça do ta ketë të vështirë ndoshta akomodimin e tyre pasi kapacitetet priste po plotësohen ditë pas dite dhe ndoshta qeveria duhet të shikojë dhe të diskutojë një zgjidhje tjetër. Pra kapacitetet priste janë ezauruar, le të themi, deri tani. Po ezaurohen ditë pas dite sepse paktën 10 apo 15 persona vdinë çdo ditë nga kapshtica, ata patjetër duhet vendosen në hotel. Periudha e qëndrimit në hotel është 2 javore, është një periudhë e gjatë në fakt, e papërballueshme për një pjesë prej tyre të cilët kanë shkuar për arsye të ndryshme në Greqi dhe i ka gjetur të papërgatitur financiarisht kjo situatë dhe autoritetet lokale kanë propozuar që ndoshta një pjesë e tyre edhe mund të testohen, të nështrohen 2 testimeve dhe nëse rezultojnë negativ ata ta vazhdojnë karantinën në për shtëpitë e tyre në qytetet prej nga vijnë. Ata nuk janë testuar, askush prej tyre nuk është testuar, Daniela? Ditën e parë, Mirela, kur mbriti kontingjenti i parë i personave që mbetën të bllokuar në tokën neutrale për 5 ditë, u testuan 7 prej tyre. Ishin mjekët e shërbimit epidemiologjik ata që vendosën dhe selektuan se cilët persona do t'i nështroheshin testimit, të gjitha testet dolën negative, ndërkohë që për personat e tjerë nuk është bërë testim tjetër, ndoshta procedohet me faktin që nëse shfaqin simptoma ata i nështrohen testimit. E kuptoj. Por gjithsesi do shumë kujdes sepse nëse ka një njeri pozitiv do të kthej në një vatër shumë të rrezikshme pastaj. Po patjetër, pavarësisht ata i nështrohen dhe karantinës, janë të izoluar, por që gjithsesi janë në dhoma më vete, mbikëqyren nga policia dhe ushtria nuk lejohen të dalin, por gjithsesi kjo situatë mund të shpërthej vatra të reja nëse ata nuk i nështrohen testimit, ata mund të rezultojnë negativ në këto momente, por virusi ka fazën e vetë inkubacionit. Qartë, duhet marrë parasysh gjitha këto. Ndërkohë për sa i përket anës sociale, distancimit social, qasjes në përtregje, deri tani Korça si po operon? Korça faktikisht e ka respektuar le të themi në pjesën më të madhe distancimin social. Në Korçë nuk ka një treg siç ka në qytetet tjera, ka vetëm një markat të vogël ku aty xhiroja është shumë e vogël sepse frekuentohet pa nga qytetarët dhe qytetarët e Korçës më tepër preferojnë të blejnë dhe të bëjnë pazare nëpër dyqanet e lagjeve, ndërsa nëpër supermarkete respektohet distancimi social prej ditëve të para që kur ndërhyri policia rendit ajo bashkëake dhe situata është disiplinuar ditë pas dite. Dakor, të falenderoj shumë. Daniela isha me Daniela Azizin në këtë lidhje. Kemi mbritur kështu në mbyllje të këtij emisioni, pasi trajtuan problematikën e ronëve dhe të komunitetit egjiptian në vendin ton, ku i ftuar në pjesën e parë ishte Arjan Lila, përfaqësuesi i shoqatës egjiptianëve në vendin ton. Kemi bërë edhe një tur për të njohur me situatën e re të krijuar nga koronavirusi në disa rrethet vendit, një situatë e re jo vetëm me zbutjen e pandemisë, por dhe me kërkesën dhe domosdoshmërinë për të hapur tregjet e punës, për të kthyer njerëzit në punë në mënyrë që të shmangim sa të mundim goditjen ekonomike që presim nga paralizimi i jetës gjatë 4 javëve të kaluara ku ishim gjithë karantinë. Megjithatë, nuk jemi në mbyllje të luftës me koronën, sepse përsëri përballja me të vazhdon. Nuk e di se si do t'ja dalim, kam thënë shpesh, por një gjë duket që sikur po ja dalim, shpresojmë që deri në fund vërtet ja dalim. Mirupafshim në emisionet tjera. Ajo krye në një forcë shkatruese për veten e tij dhe për neve. Nuk rrethej dot dëshpërimin. Ishte ndryshe nga të tjerët. Dhuna vazhdonte psikologjike, fizike, dhimbja më e madhe që mund të prek një familje.